Spitali Rajonali Ferizajt organizoi mbledhje komemorative me rastin e vdekjes së doktor Samis Spahiut. Anesteziologu Spahiu, i cili prej vitesh punoi në repartin e kirurgjisë në Ferizaj, ndroi jetë pas një smundje të rëndë. Kolegët, miqët dhe familjarët e kujtojnë si profesionist të madh, njeri të urtë dhe koleg të sjellshëm. Humaniteti i tij, njerëzor dhe profesional, filloi shumë herët. Nga vitin 1992 në ambulancën Nëna Terezë, në shkollën e mesme të mjekësisë në Ferizaj, më pas në luftën e ushtrisë shlyrimtare të Kosovës dhe po ashtu edhe në luftën e UÇPMB-s. Ndërsa nga vitin 1999 në qendrën klinike universitare në Prishtinë dhe më pas duke u kthyer në qytetin tonë dhe si një profesionalist i vërtetë. Prandaj, në ndarjen e tij nga jeta, Spitali Ferizajt e posaçërisht shëndetësia në përgjithësi humbi njërin nga bashkëpunëtorët e tij më human dhe më të palafshëm. Vepra e Dërës Aminut do të jetoj gjatë, ndërsa entuziazmi, profesionalizmi, humanizmi dhe buzëqeshja e tij do të na shërbejë si frymëzim në rrugën tonë të tashme patën. Doktor Samiu ishte njëri i edukuar, profesionist i mirë, shok i dashur, bujor dhe human. Ishte i urtë dhe me virtytet larta njerëzore, njëri i sakrificës dhe përkushtimit. Vepra dhe puna e tij do të jetë gjatë, ndërkaq entuziazmi i tij do të na shërbejë si frymëzim në rrugtimin tonë tashmë pa të. E nga dhembja për të, nuk gjej fjallë për të shprehur ngushëllimin për humbjen e shokut tim më të mirë të profesionit dhe jetës. E kujtoj si sot fillimin e specializimit të ti. Ishte i gatshëm për të morë një ori që do të i dueshin më vonë në gjitha rastet kritike që i trajtoj me sukses pasaj. Për tërë këto vite, a i dha shumë për pacientët, duke u kujdesur për ta deri në momentin e fundit, për deri sa do të mbetet i paharruar edhe kontributi i ti në momentet më të vështira në për të cilat po kalon të Kosova. Gjatë luftës së fundit, ishte i gatshëm të sakrifikon të edhe jetën në ndihmë për ushtarët dhe civilit të plagosur, dhe të gjithë atyre që kishin nevoj për të. Më lejoni që në emër të familjes të falenderoj të gjithëve për këtë pjesëmarrje kaq masive. Për neve si familje ishte një humbje e jashtëzakonshme, por e di që të gjithë kolegët e tij dhe shokët e tij keni bashkë ndjenjë me neve. Ju falenderoj gjithë komunitetin shëndetësor për mbështetjen e pakursyer ndaj babait tuaj, ndaj prindit tuaj, ndaj kolegut tuaj dhe shokut tuaj. Ju falenderoj gjithë. Doktor Samis Spahiu vdiq në moshën 58 vjeçar.